Linda, fillimisht ka hy me epitetin që është një prej vokaleve realisht shumë të shmushme edhe që i ka vendi jonë. Edhe nuk i ka kry pun, nuk i ka hym funksion epiteti që asaj, edhe pat mbështjell një amulli edhe u konë sinonimi apatizmit mbrana aty në mureve të asaj shtëpisë. Personifikimi kësaj. Tu e pa që nuk ka rrug dalje tjetër, gjeti një rrug që është ma e shëmtutja mundshme. Dhe me thonë, me qenë gënjeshtar është normale, po me qenë gënjeshtare patologjike, dhe me thonë që gënjen pa arsye dhe pa motiv është shumë e dëmshme. Pa arsye ka pas, se u aktivizun loj. Gjëm, kjo nuk është qëllim. Motivin kuptohet kur gënjen është me nxerë për situatës, nuk pa të arsye. Po për te i kësaj, kjo është akuzëran. Unë e kuptoj që banor tjerë ka shi blerë, saj për këtë epitetit që gëzën, për matit, për kac, VIP është vish blerë. Po flasë pa diskutim, po flasë në karierë, shumica për të në janë tiktokera. Djemë që kanë shpërty që shumë okej, unë e jatë miroj, po më dukëm fani, po më pëlqejmë, po si lojtarë, për modestinë dhe dukatën, qytetrimin që gëzën si blerë, asë një atë nuk e ka. Edhe të e di që është faktori kysh, më rënda asoj ljome, edhe është binomi, blerë e dona, në anën tjetër binomi ganija me bucin, është kjo katrori, që loja silët edhe shpia funksionan, ka gjetë një personaj që i ka mbështet, kur ajo ka këndu. I ka nejtë në kra dhe kur u konë në amulline vetë matë madhe, pasivitetin e saj. Edhe me shfridzu një dishka që është absurditeti lojit vetë, me akuzu randë një person që ka familje jashtë, që o prindë, dhe me thonë që ka non, ka bab, ka vla, kjo komunicu edhe një stanca tjera të larta. Me thonë kjo është akuz, na bupresim blero me dalë për shpis, edhe ku mu përbal me gjukat, pse bol ka toleru blero. Për 20 dekad, për 2 dekada, 20 vjetë radhazi, portalit media t'i nëmarë me emne ti për përfitime personale. Dhe me thonë për përfitimet portaleve. Për i ka mirë kuptu dhe ka ndërtu ura bashkëpunimi, tu më zdash mirënu ato. Arber, nuk du...